Shireni, internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet Sot Gaming TV. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jëm Shuki. Klab jena të shku. Jena të enol muziken Cyberpunk 2077. Qof se prekim 2 sën largohet, qof se prekim 2 vë afrohet. Okej, okay, po hi mena në Disco Club, më kanë thirë. Hajde po thonë Shuki se ka muzik neje. Bërën e video në like, ju isha lut. Ska droga, ska kur gjo, ukri. Bërën e video në like, ju isha lut se po mduhen like-at pa tjetër. Me dollë aty videoja në Cyberpunk. Edhe pika 2. Kshuën e video në te imë fund, se kjena mu knaq. Okej, okay. Pi 6 ve dhe i në 6 saba punojnë Disco Clubi. Okej, okay. Përshëndetje zemër. I ku vesh tesha nda përfem nga se YouTube janë amshen kanalin. Okej, okay. Mirë sërë dhe Disco Club. Puh, qëfar zonin për njët. Ta shune mu i me nalë. Mu i me ullë shumë këtë zonin. Okej, okay. A është telë shume kjo, a? Po. Okej, okay. Ta shka kjena me shku. Ullu atje pje një sok. Hey. E kini po në video në kalu, shka s'ka ndoll. Përlau me ata, përlau, për jeki këto të gjuset se nëzat jëmë të majtë për momentin. Jëmë të shumë se 3, kjo video e 4 që jëmë të e bo. Okej, okay, shka kina për përgjigje. Kjet hir, okej. Okay. Më duhet që kjo tipi. Masking, që shumë. Names, unë jëmë Via. Unë jëmë bati shuk, aty në lojë, thuj. Ti që së të gjithuset bat vogla, ma pak nëzat për mojnë. Edhe go. Oh, oh, e kina fit. Oho. Mere të kilën të me pje. Oh, okej. Okay. Vetëm tequila po pi si James Bondi. James Bondi vetëm Martini po pin. Jo, jo. Hajde. Kena ftem, kena gjith femën. Opa, sot. Sot kemi. Qysh po shijet pak. Follow the VIP room. Okej, okay. Mos e më thuj. Okej, okay, sit. Nashta. Oh, zbong si sene ju me po, si të fillojnë ta shojmë shë kina me bo. Leze cigaren. Kina dojnë pak mi hargjit, rape që thujnë. Aha, shë kina me bo. Okej, okay, ta shë s'ku morën e ty me të po cigare. Jo, jo, ku gjë, të parën. Okej, okay, tek si më ka thonë. Mos u qelë shuki shumë. Mos u qelë shumë. Aha, këtu kinë arë me bo mua bet. Këto bës e këqyr. Ja, ja, just. Oke, okay. Shaki për mu. A dini unë e vetëm për i ledzoj përgjigjit që ku mi thonë. Ku, sa dialogi, ja. Hajt, për pare. Okay, yeah, no. Po, jo, po, jo. Hajde le. Jo të parën. Licit. Leni mërë mua abetet. Shpet e shpet jëpë të hek që të skip. A ta është normal. Find. Në qantë pëska di shkat. Po më vjenë mirë që të këmë taku. Jo, okej. Shka është tjetra. Një ka mu e kom diçka për ty. Okej, këthej e face coming. Okej. Okej, këto do të me një këtë në kohën. Qyre këshyre këtu e azik saj. A ky këtu të qilit me VR. Le dhe mua betin. Qëpë e cë. Aha.
Cere, cere ce ne fin. Ok. No, no. Kjo krejt po rekordoj ka nasha kemi fol. Lede tash ma betin. Erd dhe dhe mrapa e mune. Vi. Mr. Shuk i thirëm. Okay. Ku na ka pru? Edhe kjo tuk qyrë VR. Kjo është tha bidia. Yes, yes. Hey Judy. A dhe dhe lema t'lojen tash, ta t'leni ma abetet. Can't hide. Think I can handle it. Let's just do this. Hai te bune. Sit down. Aula. E machu. Ku mund ulç tua? Hajde sit. Kam na dhon kjo diçka tash neve që Dexi ka thon. Uf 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 uf. A ku me pa diçka ku e kqyr. Me VR. Okay. Hit me. Hajde. Bone vetëm. Vetëm premtom që s'ka me ndodh kur gjo keq. Ja nisi keq më mu bo. Këshyr. Okay, now let's set the optics and other sensors. Okay. Po po. Po i bëj skip këto foljet, për një menë të folj diçka. Që neve asë po na intereson. 5-7 minuta video jena të bo. Kjo më abet të bo tipi. Ok, më qaj dika. Po më do këtë që më qaj dika. Uf uf uf. Ok. Visual jemi. Ok. Ok. Nuk jem të lujtë une për momentin. Ok. Shko. Mere armën. Edhe go. Po më duke dikon mena kina me eliminu. Ket posht, ket posht. Kret posht. Apo i qesish paret ajo? Qyri paret. Këto jenë ato e pana replayin. Oh my god. Slow deep breath. The cortisol and adrenaline spike. Tonkët muhabet e bonën për vetëm çato me po. As mujte me ma spjegu me njera. Okej, ta shapet, ha? Mhm. Top payback. Ok. Mhm. Ok. Ok. Okej. Në fillim, këthej. Okej, fast. Mujna me këthy, shka ka ndollë, që kjo ku ka misioni, jo misioni, për që kjo ku ka... Qëllimi.
Ok. Ok. Ok, ce tu? Ok, close. Ta și cadut mai bo? Scan. Tot mi-a scanul, ce tormă, nu? Super. Cru. Ce detalii te chemar. Ce cu ca opțiuni fort și pe șaune. Left shift. Tu bo edit mrena lloj. Left shift, left. Ce kjo dora majt left. Press. Ok, super. Tash që tu, a? Ok, tash zonin i nato e njeka. Prit, to këtë që tu, a? Ok. Dy zona. Ok, scan audio. Aha, këto do të me bo scanning, nice. Tak. Ok. Jo. S'po muj me besu. Shka ka mujt me mdoll. Krejt. Qkjo muna, a? Okay. Like what? Ev got Kuroshi optics that grab infrared, meaning you should be able to grab heat signatures from the recording. Chito, chito signal echi. Now let's wait till the guy punches out the gong of the counter. Okay. Fast forward. Eh. Scanning works on peeps too. Walk up to the wounded. Tash. Sai kan avancu loje na bro. Ok. Ok. Okay. CCTV. Ce mai cu CCTV ia taș? Ră. Ce o discaș ca Gabriel pom docut? Kthe. Ç. Okay. Taș. Tava. Okay. A, ce atent CCTV. Tap, që tu do të me këqyrë diçka, nashta. A, që? Dhe e që se bojmë gabim mujna mu këthy këtu na, dhe që tash kamera po e njofton kush jena na. Ok. Nice, sa e kanë kom... Uf. Që fse menojsh që është gati, mund është me dalj. Sa e ka në avancu loje na... Av, bravo. Pomenat. Hajde, cë. Hajde, pëllargo, menja.
Ok, bug. Bravo. Shumë. Mui me thonë like të malt. Like in mat malt shka existon. Kjo pjesa e merë. Ok. Pa. Tire të bugin. Bravo. Ej, shka ka? Po po. Jo, ready. Mhm. Am aksesin, ku jena? Leze portin ni. Aje goti. Shpejt. Fire up. Tash po na jep kjo aksesin mu kthy. Dikun edhe me gjet problemin si faman jena të lujt. Shumë ekstra e kam bo qëtë pjesën, a? Play, pause, play, pause, play, pause. Kush është? Okej. U ka largu kjo, a? Jo. Qushke me kthy? Mirë, qëtu, nalu? Okej. Tash dut me gjithë na problemin vetë. Okej, alarmin. Options. E fast. Ktheu, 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 ku e të shku? Ka dole, ktheu, ktheu. Alu. Shumë ka shku. Hajtë se dhe pak, dhe pak, dhe pak. Okej. Skerp qëtu. Senzorat. Ketë senzora ku ka. Okej, që shumina me nalë tha. Prit të shë. Shumë duhet punë për me nalë këta. Okej. Okej. Skan. Unë e këmë thonë kërkon se marim këtu, a? Që tipin me skenu, skena. Audio, ta shena të lypë audio, a? Okej. Nice. Klup na folë me babën tonë, a? Njëna të ndëgju mu abetin, a? Du të me apërcjelë zonin. Okej. Rejo, fara. Shumë ekstrem që kjo po më pëlqena. Okej. Okej. Mirësht. Okej. Sko s'ken kur gjok tu. Shka muj me boa. Po mdo këtë, ha, qëtu? Jo.
to provide them. Da, și tamar, ce telefon? Și mi-aș drupe la pac, mă poșt. Îmi faci ce prita? Business, ia. Că e de sa falling town, e tot dișca ce tu me jet. Ktau. Ok. Ce tu eu? Ce tu, ha? Qumui me jet? Pa mene, qumui mi imrana? Okay. A moment. It will pass. I can get to work on that. Okay. Just one condition. You wish to make demands of me. Only one. Focus. Focus so shooky. Oh, got any candy left? Stuff was pretty fun last time. Mm-hmm. Yo, paniki. Кутушку. Окей. Аде, кто сеем готи, а? Кто ты камет плечу, а? Хм, че. Арман. Okay. A mui me bo... Si? Okay. Nice. Nena. Ok. Ce ești tu, da? Ok. Tu u kthy rekordi, a? Sti. Uf. E kryva kreti mura. Uf. Faleminderit shuma. I kena kreti kena. Okej. Okay. Super sot kibo. Shemit masane. Bye bye. Mui me këthuj, me e këfej skamin. Qfar misioni fortë më ka njërësit shumë ma, ekstreme më ka njërësit. Okej, okay, qëta ta veç tu, se edhe go. Okej, okay, tash du të me dojnë për striptizit edhe me shku më bo gati për misionin tjetër për mdukët. Okej. Okay. Faleminderit shumë që më keni një mu, ju dua shumë, shihemi njemi, ja? Ok, po më duhet qaj në gjizimi gjuri. Hajt. Stand, qu. Kje, zor, kje. Ok. Tash po thot loja, knena. Bi. Hajt e po vazhdoj. Ka tash? Ok. Qështu dok? So,
What now? Shka tash? V. Do this job for me. Okay, bona qe t'punën për mu. No splitting the payout with anyone else. No middlemen. No Dex. Pse? Po po. If I agree, there'll be hell to pay for sure. I know. Okay, e din kjo, ha? Stays between us. I can offer 50%. Eddie's enough to do whatever the hell you like. I'll be finished. Dex. Okay. Good. Come crew. Dex isn't the only fixer in town. But my offer's the only one you'll ever get. Let me think about it. Mm-hmm. If you need me, call. Okay. I'll send you my number. Qose duhet ne sa thirrë mu. Okay, diçka këtu kur. I need a few words with Judy. Okay. U bona laval. Okay, call Dext. Thire. Kur kena na i sen, që smujna me kuptu ose na i sen, vetëm këtë qenifin. E thirim telefon. Okay, po largohem pi disko sa. Okay. We're all set. Ready to go. Kreti kina po. Ta sha kina me po. Okay. Oh, zotnia, këtu po bëjshim party, ha? Okay, na falni për penges. Shihemi, zotnia. Okay, që ku është rukdalja. Ta shko me fol me këtë tipi tjetër. Okay, shok, unë qëtu po e përfundoj videon. Ju mos harroni me po videon, like, share, comment, subscribe. Normal, e dini ato strategjia të bia. Ju dua shumë, ta shkina me shku knina me kjerë. Ku, që se nuk dina na i sen, kjo mision e ketë na spjegon. Uf, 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 shumë e fort, shumë e fort. Mu shumë më pëlqejti. Ju dua shumë edhe njerë, edhe më puq e kini. Bye, bye. A, e ku me këfej s'kamin. Shihemi, qao. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.